Mirë se erdhët në aktual të nderuar shikues, sa është i sigurt ushqimi që konsumojmë, sa kilogram mish janë konfiskuar vitin e kaluar dhe në 3 mujorin e partë të këti viti. Agencia Ushqimit dhe Veterinaris apo rrezikohet Kosova nga gripi i shpesve. Për këto dhe të tjera do të flasim në studio me zëdhënësin Agencisë Ushqimit dhe Veterinaris, zotin Lamir Thaqi. Mirë se erdhë zoti Thaqi në emision në aktual. Mirë gjeta, faleminderit për ftesë. Një temë mjaft e diskutueshme në dy ditët e fundit është konfiskimi i mishit me afat të skadencës. Sa kilogram mish janë konfiskuar nga agjencia? Po, gjatë të fillim viti, ne fal edhe mbështetjes policisë dhe prokurorisë, ne kemi arritur që ti ndalojmë, ti asgjësojmë rrëth 20 tonë mesh dhe produktet mishit, të cilat një piesë kanë qenë me afat skaduar, një piesë kanë qenë duke ruajtur në kushte jo adekuate, dhe bi bazën e kësaj, në së cilin rast kur çfarë do mënyre bie ndesh me ligjin, inspektorati vendos që produkti fillimisht largohet nga tregu, bllokohet, ndalohet për qarkullim dhe pastaj vendoset për azgjësim. Në këtë vetë kemi pas një nisje me një sasi më të madhe, për shkak se vetëm në një rast kanë qenë të ndaluara 38 tonë mesh dhe në produkte të mishit, apo llojet ndryshme të mishit, dhe kjo sasi në ditën që është hasur, kemi qenë bashkarisht me policinë e Kosovës dhe prokurorin, po në të njëjtën ditë është konfiskuar dhe është kryer azgjësimi në prezencë të organave shtetërore, dhe pastaj ne si autoritet kemi fillu gjurmëshmerin një hap para, një hap mrapa për të gjetur gjithçka mbi rrjedhën se si ka ardhur deri te kjo sasi që ka qenë në depo, dhe në anën tjetër organet tjera kanë fillu procedurat e tyre hetimore për rastin. Do me thonë, mishi i konfiskuar është gjetur në depo dhe ka qeni gatshëm që të shqitet tek konsumatorët. Ne nuk mund të parajgjykojmë, kjo është fazën hetimore. Po, me vetë faktin që është ruajtur në depo dhe nuk është hudhur, ajo alen të nënkuptohet që ka mund edhe të shqitet. Rrëthsoj mund të ketë hipoteza, komente të ndryshme, një pjesë ka qenë edhe shenjume që është për azgjësim, do thotë ka qenë ndonë, po pjesa tjetër jo, por shkelja që ndrën të këfakti se çdo biznes është i obliguar për çdo sasi që ka të njoftoj autoritetin kompetent, këtë rast agjencinë, dhe kjo nuk ka ndodhur, dhe kjo është hasur gjatë kontrollës tonë, dhe përderisa është hasur gjatë kontrollës tonë, dhe ne nuk kemi pas njoftim, pastaj është rast ndryshe. Ka hasur gjatë kontrollës rutinë, do me thonë nuk keni pas një njoftim zyrtar nga X kompania. Ka qenë rast iniciuar nga policia Kosovës, bashkëkarisht me ne dhe prokurorinë, kemi inspektu dy subjekte të një operatori ekonomik dhe në një rast është gjetur një kjo sasi që është gjetur dhe me njerë është vepruar konform ligjën në fuqi, i kemi bashkërëndu gjitha aktivitetet bashkë me policinë dhe prokurorin dhe gjithë shka që është kërkuar nga ne është kry si kompetenca autoritetit tonë. Sasia ka qenë në depo, duke qëndruar, nuk ka qenë asë në përpunim, asë në tregë, por se pse atë pjesën tjetër hetimore nuk mund dhe s'kam të drejtë ta parajgjykoj, janë organet hetuese, ti lëm ato le të veprojnë dhe le të holimtojnë rastin të pandikuar, apo të shohim se çka do të bëjë. Sa inspektime Lamir janë kryer në 3 mujorin e parë, por normalisht edhe në vitin e kaluar nga inspektorët e agjencisë? Në për markete, dyqane dhe firmat të ndryshme të cilat operojnë në vendin tonë? Faktikisht, ne në vijin kufitare kontrollojmë çdo ngarkesë që me këtë tarikur përcaktohet të kontrollohet nga inspektorët e agjencisë së ushqimit dhe veterinarisë, dhe në këtë rast janë mbi 50.000 kontrole që janë kryer vetëm në vijnë kufitare, ku kontrollojmë ne bashkarisht me doganën dhe policinë e Kosovës. Ndërsa në kontrollat e branshme që ne i quajmë, janë kryer edhe ato me mija kontrole, ato kryen bazë planeve nacionale për kontrol,
Por deri sa në kufi e kemi masën e kontrolit 100%, që në kuptan se cilë ngarkes, duhet i nështruat kontrolit inspektuas të Agencisë Ushqimit dhe Veterinaris. Në kontrolin e brendshëm, operatorët ekonomik kanë frekuensën e kontrolit përcaktuar në bazë të vlerësimit të rrezikut që ne quen, dhe varsisht nga kategorizimi tyre, i nështruen kontroleve të rregullta të Agencisë Ushqimit dhe Veterinaris. Pastaj përveç tyre, ne nëse cilën ankesë të konsumatorit, nëse cilën dyshim që parashitet i faktuar, ne në brenda 24 orëve e shqyrtojmë, dërgojmë inspektor për verifikim të situatës dhe një pjesë tjetër pastaj lindin edhe nga kërkesa tjera që mund vinë nga autoritetet tjera, apo nga ta quaj grupet interesit të ndryshme, cilat inicojnë kërkesa, vinë nga mediat, nga çfarë do kanale që mund vije, një dyshim ngritur për një çështje të caktuar, për një produkt caktuar, ne si autoritet kemi për obligim që ta trajtojmë dhe kudo që ka dëshmi argumente dhe ato pastaj vërtetohen në teren, sigurisht që pastaj pasojnë masat ato që cilat janë të përcaktuar me ligj, bllokohet produkti, asgjësohet nëse dëshmohet që është i dyshim dhe ndaj palve, ngritën flet parashitje për gjukatë. Në bazë të gjithë kësaj që po e thëni, sa jemi sigurt në ushqimin që e konsumojmë, jo vetë mishit, po edhe në produkteve të tjera dhe produkteve të tjera të qumshtit, sepse nuk e konsumojmë vetë mishin dhe normalisht ju nuk bëni inspektime vetëm tek mishi? Në këtë pytje, ne du të jemi real të themi të vërtetën dhe të saktën. Siguria ushqimore është fush shumë komplekse. Ne mund të themi që i kontrollojmë produktet njëj që shkontrollohen në nivel të vendeve të rajonit, nështë jemi pak më mirë, po jemi duke pretendu që të jemi të nivel të vendeve të bashkimit e Europian. Një element që ne kemi instalu në kohë dhe jemi duke e fuqizu nga vitin vetë, ajo është transparenca mbi çdo punë që ne kryejmë në teren. Dëshirojmë që atë të ndajmë me publikun, konsumatorët, me publikun, me qytetarët, por shkak se është edhe parim i autoritetit tonë, komunikimi i së cilit rrezik në së cilin situatë, dhe kjo pastaj qënë drejt forcimit të produkteve të vetë sigurisë ushqimore në vend, sepse ne nuk mund pretendojmë që vetë ne si autoritet mund të arrim të, kjo pa një konsumator të mirë informuar, të mirë edukuar rreth kujdesit që duhet ketë në ushqime, pa një ngritje të nivelit të njohurive të vetë bizneseve mbi kujdesin dhe zbatimin e praktikave të mira nga vetë ata për sigurinë ushqimore, ne nuk mund pretendojmë që të kemi siguri ushqimore, andaj ne po punojmë me të gjithë këta që bashkërisht të arrim dhe të themi që siguria e ushqimit në Kosovë është e nivelit mirë dhe ne po e dëshmojmë, do të thotë, me punën tonë, me aktivitetet tona, me rastet që po i kemi, këto janë krejt dëshmi faktike së cilët rast që ne po e trajtojmë. A keni raste, Lamir, në Agjencinë e Ushqimit që ju thrasin qytetarët, konsumatorë që hasin në produkte, në përdyqane, marketet të ndryshme ushqimore, hasin në produkte me afat të skadencës dhe normalisht ai produkt i cili do lloj qoftë, shitet ende dhe është në qarkullim në këto markete. Keni kësë raste dhe që ka ndërmer agjensia juaj? Ne po kemi, ndoshta prim nga autoritetet që ne pranojmë ankesa dhe kjo ne e kuptojmë si besueshmëri ndaj neve për shqetësimet që ata kanë, dhe ata dërgojnë kanale të ndryshme dhe edhe nga vetë Departamenti për Mbrojtje të Konsumatorëve në MTI, e di që nga statistikat e disa viteve, ne kemi prime pranim të ankesave. Kjo nuk duhet gjithmonë të përkthehet që ka probleme më shumë, ne e dim që ka, për shkak se është fushë komplekse, por është e mirë është që konsumatori është duke besuar dhe është duke dërguar në kanalet ndryshme në vinë për mes rjetëve sociale, për mes e-mailave zyrtare, për mes linjes së gjelbërt që është papagesë, çfar do kanali që na vije një ankesë e konsumatorit që vjen me dëshmi, sepse duhet dëshmuar që ne t'inicojmë një trup inspektuese për verifikim, dhe çfar do që na vije e dëshmuar ne po ndërgojmë, po trajtojmë dhe
zakonisht kthejmë përgjigje tek palët për të gjeturat që kemi vlerësuar në situatë. Po bëhet kjo në bashkëpunim me Ministrinë e Tregtisë, sepse Ministria e Tregtisë e ka një numër të telefonit, një email adresë, që për të gjitha parregullësitë të cilat konsumatorët i gjejnë në produktet me afat të skaduar, ose për ngritje të çmimeve dhe mashtrim të çmimeve, aty mund t'i dërgosh më foto. Keni bashkëpunim me këtë institucion, ju si agjencion? Faktikisht, për shkak të ndërthurjes së kompetencave që ne kemi, kemi bashkëpunim me TEI-n, kemi bashkëpunim edhe me të gjitha autoritetet tjera, por bashkëpunimin më të ngushtë sigurisht e kemi me policinë dhe dëgonën, sepse ato kemi edhe marrëdhënie kontraktuale obliguese se punojmë bashkë në kuadrat menaxhimit të integruar të kufirit. Kemi me TEI-n, por ne nuk dalim gjithmonë bashkë sigurisht, dalim në rastet specifike kur kërkohet veprim i dy autoriteteve në rast. Mm-hmm. Por, kur kemi probleme të ndara, që si që ka qenë për shumë rasti çmimeve, njerë është kërku mbështetje nga ne, ne kemi thënë që ne mund t'ju mbështesim, por ne nuk jemi ata që mund të shkruajmë diçka, sepse është përcaktuar me ligj, kush mund të gjobit, kush mund të dëshkoj dhe kush mund të ndaloj diçka në qoftë se problemi është të çmimi. Në qoftë se ka probleme rreth sigurisë së një produkti, atëherë ne kemi obligimin që duhet dalim ne, të shkruajmë ne dhe ne duhet veprojmë dhe mbi frymën e kësaj, kurdo që ka nevojë mbështetje, ta mbështesim njëra tjetrën, sigurisht që e bëjmë, por asnjëherë pa nashkaluar, pa ditur dhe pa e vlerësuar mandatorin që është për të vepruar në rastin e saktuar. Cilat janë problemet gjatë inspektimeve, sepse e përmandet inspektimet dhe po më intereson të ati, cilat janë problemet më të shpeshta që inspektorët hasin gjatë inspektimeve në vendet të ndryshme? Kompleksiteti i fushës e banë edhe të larmeshme problemet që mund të lindin në teren. Ajo që unë e kam gjetë nga statistika që i kemi mbledhë nga inspektime dhe problemet që kanë ndodhë, po kemi shpesh e raste kur produktet nuk poruhen në kushte adekuate, që janë përcaktuar me përshkrim të deklaracionit të produktit, dhe pastaj kemi raste kur produkte, sidomos të fresta, shpesh herë janë duke u hasur pa dokumentacion të origjinës, dhe gjitha këto përbëjnë shkelje, sepse me legjë është të përcaktuar që çdo produkt, kudo që gjendet ai, duhet ta ketë dokumentacionin për sjellës që dëshmon mbi sigurinë e produktit dhe kudo që janë hasur si situatash, inspektorati me njerë vepron në bas të ligjit dhe konfiskuan ato produkte dhe azgjëso. Atë sidomos ato që kanë munges dokumentacioni, ligjit për saktën që nuk mund të japësh verzion ose hulumtim ndaj tyre, por gjithmonë konfiskuan, azgjësohen dhe ndaj polis, pasaj, në cilat produkte kemi ma shumë që nuk kemi dokumentacion të regullt, në cilat produkte ka probleme më të mëdha, me thonë edhe saj përket ruajtjes së këtyre produkteve? Ne po kemi probleme me, sidomos me mishin e frest, të thotë sepse nuk po therën kafshet në thërtorët e licensuara, dhe në momentin që një kafsh nuk therët në thërtorët e licensuara, në kupton që mishin që është nxjerrë nga ajo kafsh, nuk e ka dokumentacionin për qjellës, që në kupton, nuk e ka certifikatën veterinare, që është kontroluar nga veterinari, kafsha fillimisht para therjes, gjatë procesit therjes dhe pastaj edhe si produkt final pas therjes. Dhe në këtu rast, ne po kemi pak më shumë problem. Kjo ka fillu të ndryshoj si kulturë, dhe është shumë e mirë, sepse ne po marrim informacionin nga vetë bizneset, këtë rast tërturët, që qytetarët janë vendosu që nëse në qoftë se e blen dikush një kafsh të zën një vlerë 1.000 euro, mbi 1.000 euro, atëherë është mirë që ta dërgoj në thërtuaret licencuame, ku i plotëson kushtet teknike, sanitare, higjienike, për të garantu therje të sigurt. Në qoftë se ju dëshironi që ta keni një mish të sigurt që do një të therë një kafsh, atëherë duhet ta ndërgoni në thërtuare, sepse ato është veterinari, i cili e kontrollon kafshën, ambienti, pajisjet, zinxhiri i therrjes është i instaluar, është i licencuar që i plotëson kushtet për një therrje të sigurt dhe ne autoriteti gjithmonë bën apel që
praktika, kultura e se kaluares duke bërë therje vende pa vend, në hapsira, ku dhe qofshin ato, nuk është sigurt. Dhe përvecës nuk është sigurt, është edhe jashtë leshme, dhe si dy këto veprime gjithmonë janë të ndëshkushme nga shteti. Pavarësisht kësaj, qytetarët po vazhdojnë që therjen e kashve ta bëjnë në tregje të ndryshme. Kemi rastet kur i kam parë edhe raportet e AUV-it që peja prinë sa i përket therjes së kashve, por duke mos janë ashkaluar edhe qytetet e tjera. Jo të gjithë qytetarët po i respektojnë apelet e agjensisë që therja e kashve të mos bëhet vend e pa vend dhe në tregje të jashtme. Po, në fash, kjo është kulturë e popujve të Ballkanit, jo veç e Kosovës, nuk mund në e ta shtemi që popullin nuk po sillet mirë, por ka qenë e praktikume për shumë vite, dhe, por kjo e mirë është që sidomos në 3 vitet e fundit, ne po marrim çdo ditë informacione që kjo kulturë ka ndryshu. A ka ndryshu kjo me pandeminë, sepse pandemia dhe masat të cilat... Ka shumë faktor që mund të kenë ndikuar, por e mira është që ka ndryshu. Ka fillu ndryshimi dhe kë ndryshim po ndodhë edhe në sasi, edhe në kohë si shpejt dhe si shumë. Dhe kjo pastaj neve në dhe para një situatë që të theme që mirë si problematik po shkon drejt eliminimi. Të thotë që të thartë, vetë sepse duhet jetë vullneti tyre, se nuk mundet një autoritet të shkojt kontrolojnë e paraborë njerëzve, është diçka që nuk është praktika se vendeve tjera, por të gjithë me vetë dje, do të tje, kanë kuptu që është rëndësishme edhe thirje të bëhet në hapsirë higjenike, që plëson kushtet sanitare, teknike, për të garantu siguri të produktit që nxjerrët nga kafsha, dhe kjo pastaj e ngrit nivelin e sigurisë ushqimore. Njerëzit ne duhet të luftojmë, është obligim i yni, dhe ne e pranojmë si përgjësi që ne bashkë me juve media duhet punojmë çdo ditë që të ngrisim vedijen, kulturën, edukimin për mënyrën e manipulimit me produkte ushqimore, sepse edhe gjatë gatimeve në për kuzhina, edhe gjatë transportit nga dyqanët në për shtëpi, edhe ruajtja produkteve në vetë kuzhina tona duhet të përmbahet kushteve bazike, praktikave të mira, se si duhet ruajtur, si duhet gatuar, si duhet manipuluar me ushqime, që edhe aty ta eliminojmë si problem. Unë e kam pa para disa viteve një holumtim që është kry në një shtetë bashkimit evropian, që shumë probleme në sigurinë ushqimore kanë lindë pikërisht në kuzhinat e ambistrisë familjeve, sepse aty nuk i kanë zbatu praktikat e mira. Por kjo nuk është diçka që ne... Mirë, të ne shqiptarët është pak ma ndryshe, sepse sa i përket pastërtis në për shtëpi tona, e kemi këtë një tradit dhe kultur, po lumirë, po më interesën ta di edhe këtë. Dhe me thonë, konfiskimi i mishit është bërë mishi i gjedhit më shumë, po nonën tjetër tash është lëshuar një alarm sa i përket gripit të shpesve. Sa po rezikohet Kosova prej këti gripi? Jo vetëm Kosova, po faktikisht gjithë Ballkani është rezikuar prej gripit të shpesve. Është një virus i cili për shkak të mënyrës rrugëve të përhapjes, faktikisht është pa mundur të pretendohet që ndonjë shtet mund të mbrohet nga ky virus. Ajo që kërkohet dhe që ne kemi të përsaktuar edhe me ligjin e veterinarisë, po dhe me rregulloren për luftimin e gripit të shpesve avian influenza, në të dy këto dokumente, ligje dhe rregullore, ne duhet të ndërmarrim masat si autoritet dhe masat e vetë kontrollit apo të biosigurisë si fermer për të mbrojtur nga kjo smundje. Përderi sa nuk ka ndonjë vaksin që si mas preventive parandaluse, janë vetëm masat pikëqyrëse të agjencisë që implementojnë masat për parandalem që janë zonat karantinimit, në qofë se kemi shpërtime, ne kemi pas vitin e kalume, kemi menagju me sukses, dhe ne falë angazhimit tonë serios, zbatimit praktikave të mira, kemi arritur që gjitha rastet që janë lajmëruar
me kohë t'i menagjojmë, kërkohet me njerë vendosja e firmes në karantin, hapi dytë është hulumtimi diagnostike për të bërë verifikimin se cilin virus e kemi prezent dhe cilin subtip, sepse dhe kjo është shumë rëndësi, dhe posa të kemi rezultatin laboratorik, në rastin që konfirmohet, firma automatikisht asgjësohet dhe kryhen hulumtime diagnostike në perimetër me kilometra që është e përcaktuar me nuzim, për të parë sa kemi edhe rastet tjera dyshimta në firmat për rreth firmës së shpërtimit smundjes. Ne i kemi asgjësu me njerë firmat cilat kanë rezultu pozitiv. Dhe në të kaluman? Po flasim për vitin e kaluman. Për vitin e kaluman. Rastin e fundit ne kemi pas këtë vit në muajnë shkurt, i cili është menagju me sukses dhe tani për tani që po flasim ne nuk e kemi asnjë rast të lajmëruar së të dyshim, por ne nuk mund pretendojmë që nuk mund të kemi. Sa jemi të rrezikum të e marë parasysh që në Shqipëri, ta zonë? Ky virus përhapet për mes shpendve shtektare, po shpendve tigra, që faktikisht e bat pa mundur që ne të ndalojmë të vendosim do një barierë. Ajo që është të mirë është që ne kemi komunikim të mirë me fermerët shpestarë, kemi komunikim të mirë me shoqatën e fermerëve, dhe gjitha rekomandimet për masat e biosigurisë tek firmat komerciale janë ndërmarë, i kanë vendosë masat e barierë rrëth firmat tyre, dhe ata falë angazhimit vetë tyre, nuk mund pretendojnë që është sukses vetë me hyni, falë kujdesit që ata e nduke ushtru, janë firma duke urujtur mirë, janë firma të shëndoshe dhe janë duke prodhu produkte për konsumatorët. Apo vazhdojnë inspektorët të bëjnë inspektimin në firmat e ndryshme në Kosovë për të parë se po, apo i respektojnë gjithë këto rekomandimet të cilat i ka dhenë AUV-i saj përket mbrojtjes pulave dhe shpesve të tjerë për shkak të gripit të shpesve? Sigurisht, ne në momentin që kemi një rast dyshum, ngritët alarmi. Jo vetëm për rastet dyshume, zoti Thaçi, po më intereson ta di në këtë fazë, kur nuk e kemi ende asnjë rast, apo vazhdoni inspektimet në përferma për të parë se sa po respektojnë gjitha rekomandimet për mbrojtjen e shpesve nga gripe? Inspektimet inicuan në bazë të vlerësimit të rrezikut. Qoftë se ka rastet dyshimta, ne sigurisht që kryejmë hulumtime diagnostike. Për deri sa nuk ka, ne nuk mund të dërgojmë inspektarë, sepse një trup inspektuese është diçka që ka kosto për shtetin, por firmat kanë edhe frekuencën tjetër të kontrollit, që janë përcaktume me plan nacional, ne marrim mostra të vazhdueshme të vezëve dhe produkteve tjera direkte nga firmat, për shembull ta zonë qumshtin, e pa përpunun që shkon në përpunim dhe ka në bazat ditore janë mostru se cilin mostra në agjensi dhe ne i testojmë në disa parametra për të vlerësu sigurin dhe cilësin e qumështi që shkanë në përpunim. Do tëtë, kontroli është i përcaktuar me plan, ndërsa saj përket konkretisht dyshimeve për hapjet gripit shpesve, ne jemi duke monitoru, shtabin e krizës e kemi aktiv brenda agjensis, kontaktet i kemi të vëna me fermer dhe me praktika veterinare të terenit cilat operojnë në së cilin lokacion, dhe ata nga dërgojnë informacionin në baza ditore ku do që paraqitet një dyshim për gripin e shpesve, apo në do një smundje tjetër infektive e cila duhet të menagjohet nga autoriteti, ne vena vinë informatën në baza ditore dhe ku do që ka dyshime në të njëjtën ditë e njësim trukën inspektuese, bëhet vlerësimi, merren mostrat, vendoset karantinimi dhe pastaj rezultati e analizave është ai që e përcakton veprimin dhe hapin tjetër. Tash për tash nuk ka rast me grip të shpesve në Kosovë, sipas jush situata është në monitorim. Po, aktualisht në këto momente nuk kemi ndonjë rast të raportuar si të dyshuar me këtë smundje. Zoti Thaçi, unë vazhdimisht e përmana punën e inspektimeve në përferma dhe në përmarketet të ndryshme, më herët jeni ankuar që keni munges të inspektorve. Prej janarit të këti viti janë bashkuar edhe inspektor të komunave të Kosovës në Agjensinë e Ushqimit dhe Veterinaris, mirë po, po mdoket ka ndodhur një problem. Ju të gjithë e kam pranuar që të bashkohen në ekipin e juj. Po, keni informata shumë të sakta. Në shtator, këta janë transferu në agjensin, por punën e kanë fillu nga një janari. Dhe
disa prej tyre nuk kanë, për arsyet e tyre, nuk kanë pranu që të transferuar në agjensi, në këtë në komunë, disa nuk kanë pas asë përgaditje profesionale që t'jenë inspektar të AUV-s, dhe një, dy inspektar kanë qenë suspendum, dhe të ata janë suspendim, janë transferu, por janë suspendim për shkak të punëve që kanë krynë komuna, por këta nuk e kanë, këta kanë zbut nevojen për inspektar, por nuk e kanë plëcu numrin e kërkuar dhe numrin e nevajshëm për kontrolët që duhet të ushtrohen nga ne. Pastaj, përveç tyre, edhe profili, lloji inspektorëve që janë transferuar në agjenci, nuk i ka plëcu tre sektorët që ne kemi nevojë. Ta zëm në regionin e Pejës, ne i kemi vetëm dy inspektor veterinar, nuk kanë pas inspektor veterinar asë njëra nga komunët, po flasë Peja, Deçani, Istogu dhe Klina, s'kanë pas asë një komunë, asë një inspektor veterinar, dhe ne i është dashtë t'imbulojmë të gjitha shërbimet veterinare për gjitha këtu komuna dhe për gjithë këtë region me këtë numër që kemi dhe gjithmonë po dërgojmë shpeshher trup inspektuese nga Prishtina për të ambulu atë nevojën dhe vakumën që ne kemi. Do me thonë, tash të gjithë inspektorët e komunave e thash janë bashkuar në një trup të vetme në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Sa prej tyre kanë pranuar që t'jenë pjesë e juja, sepse e thash që është ky problem që jo të gjithë po pranojnë që t'jenë aty dhe ta kryjnë punën për të cilën janë të thirrur. Nga zyra e burimeve njerëzore në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë, unë e dje mora informatat për numrin e sakt, janë 66 që aktualisht janë duke punu, janë transferu, prej 75 dhe thot janë vetëm 66 që janë në agjenci, por përsëri janë disa prej tyre që ende janë duke bo përpjekje me u këthy në komuna, po janë duke i shiku mundësin që mos t'jenë me neve. Po pëse s'po pranojnë, zoti thua që këta inspektor që t'jenë në agjensi, keni marë ndoj informat për tyre, keni biseduar, i obligon ligjit që t'jenë pjesë e juja? Po, sigurisht, sëpse mbi bazën e ligjit, ata jenë transferu, ligjit ushqimit e përsaktën që duhet jetë vetëm një autoritet, sëpse në gjithë botën eksiston një autoritet për gjithë. Transferimi tyre tek agjensia, tek ne ka rritë përgjësinë, sëpse tani nuk mund të e themi kjo është kompetenca kë nivellit lokal, kjo është kompetenca nivellit qëndror, që shkandohen të kalume, se kemi pas dy nivellit kontrola. Kjo është rritje përgjësis për neve, arsyja pse është personal e tyre, por dinamika e punës në agjensi ndryshen, sigurisht, sëpse këtu tek ne du të punën edhe jashtorari, du të punën edhe në vikend edhe. Zoti Thaqi, në rast e kjo është bërë në bazë të ligjit, do me thonë ligji obligon këta inspektor që të jenë pjesë a agjensisë ushqimit dhe veterinarisë, qka parashëtutje në rast e ata nuk pranojnë që ta kryjnë punën për cilën janë të thirur, qka parashëtutje ligji? Shka, kjo është fush e marlonjës kontraktuale të punës me autoritetin, është një fush që onë duhet edhe me lezu pak më shumë për me ditë së si regulurë. Jo, me ndova keni biseduar me burimet njërzore të AUV-t. Juridikisht, ju keni plëtsisht të drejt, ata i obligën ligjë i transferuën, por nuk mund të adetyrën një dikant që të punaj për ju. Kjo është parem bazë, është parem i garantu me drejtët e njëri ju. Po, vesh, në rase ata nuk pranojnë të punojnë, atëherë duhet të alirojnë vendin, sepse... Jo, ata mund të shkojnë punojnë në autoritetit ku kanë qenë, që sa ata ju sigurin pozita, për neve është në regullë. Se për shamën neve në kanë arë disa inspektor që s'kanë pas përgaditi profesionale, dhe ata kanë pa dhe vetë që mund të shkru ashti proces verbal në që se si profesionalisht adekuat për fushën e caktume, sepse ligje e përsaktan një gjithë të tjilë. Po, edhe përsa inspektor ka nevoj AUV që me përmbyllë komplet këtë mision dhe që mështë ketë probleme gjatë inspektimeve, dhe me thonë mështë ketë ankesa që nuk po mund me kry inspektime përshkak se kemi munges të inspektorve. Shiko, numrin e sakt nuk mund pretendaj të them, sepse është diçka që unë mund spekulej. Ne im duke i vlerësu, sëpse kanë ndryshu gjendja komplet në agjensi, ne i kemi marrë një numër, për neve në kanë rritë përgjësi. Dhe tash, për diri sa, kanë do dy risi që ne endë nuk i kemi vlerësu, dhe nuk e dim se si, dhe a do të kemi mundësi të ambulojmë, por e di që prap kemi mungesë sidomës në disa sektorë,
unë e përmena sektorin veterinar, po të sektorin veterinar, ni do të kemi problem edhe të gjejmë kuadrë cilat do të punësua në agjensi. Se s'ka? Edhe nuk ka, po edhe për shkak të pagës, që është shumë e vogël për inspektor, edhe kanë lënë punën tek ne, por edhe në konkurse njerëzit përtuajnë që të aplikojnë dhe të punojnë për agjenci. Po, dhe ne kjo është një sfidë që duhet diskutohet në nivel tjetër, jo me mua. Po, po mendova me ligjin e ri për paga që është duke u trajtuar tash, do të hynë edhe inspektorët veterinar në këtë ligj në mënyrë që të rritet paga dhe të stimulojmë që të aplikojnë dhe mos kemi mungesë të inspektorëve për shkak të pagës. Unë nuk du të shfrytëzoj këtë emision për të parasitë si shqetësim, por është shumë reale kjo që po e thoni. Juridikisht nuk jam kryetari sindikatës të punonjësve të agjencisë, por realisht jam, sepse është kryer një votim dhe ata kanë vendosur që unë t'i përfaqësoj, por ajo që unë duhet ta them një realitet i cili duhet ta di se cili, inspektorët e agjencisë, janë persona të rëndësishëm për shëndetin jetën e shtetarëve tonë. Ata duhet gjën të kryohen mundësit mënyra, që duhet ta kenë një pagë dinjitoze që ne të kërkojmë llogari për tyre. Sepse nga kontrolli tyre varen shumë çështje të shëndetit dhe të jetës së qytetarëve. Dhe mbi bazën e kësaj, duhet të ketë parasysh që në ligjin e pagave nuk po e dim, për shkak se prapë po thamë. Jemi autoritet që punojmë edhe në fushën e sigurisë edhe në fushën e shëndetit. Dhe ne nuk e dim se ku do të na kategorizojnë dhe nuk e dim për shkak se jemi vetëm një autoritet, nuk ka autoritet tjetër dhe nuk e dim se ku do të jemi si pozicion. Por, unë prapë po thamë, duhet të kenë parasysh që një mjek veterinar, ai është doktor, është doktor i shëndetit të shtazu, por ai ka gradën shkencore doktor, sepse i kryen 6 vite fakultet dhe nuk mund të mbash me pagën që është tani. Thotë kjo, sepse pagat në rajon, ose pagat tjera janë shumë të larta, dhe edhe Ballkani, edhe Evropa kanë mungesë të mjekve veterinarë dhe shteti duhet të mendoj, thotë, sepse ne edhe moshën mesatare në autoritete, po flasë për agjencinë, kemi shumë lartë. Klartë. Atëherë, zoti Thaçi, faleminderit për gjitha informacionet që ndave sa i përket sigurisë e ushqimit, konfiskimit të mishit dhe nën produkteve të tjera, si dhe për gripin e shpesve për shikuesit e emision të aktual. Faleminderit edhe për ju e për mundësi. Faleminderit edhe juve të nderuar shikues që keni qëndruar me emision aktual. Juftoj që edhe më tutje të jeni në shoqëri me RTK-n. Bashkë do të takohemi nesër.